Presidenti serb Aleksandar Vučić kërkon zgjidhje paqësore me Kosovën duke thënë se është kundër luftës për territore, ndërsa ministri i jashtëm Dačić e quan ëndër të shqiptarëve bashkimin me Preshevën. Thaçi këmbgul për referendum. Financimi për aeroportin e Kuçovës do të jetë kontributi 29 vendeve anëtare të aleancës. Zëdhënësi i NATO-s thotë se projekti parashikon modernizimin e bazës dhe se ky investim do të rrisë sigurinë e aleancës. Merr një tjetër rrjedhë vdekja e Merita Hajdarit e raportuar si vetvrasje. Në pranga është vënë bashkëshorti i saj polic në portin e Durrësit pas dyshimeve që ngjalli dëshmia e tij se kishte debatuar ashpër me bashkëshorten para krimit. Një rrjet që trafikonte foshnjë të porsalindura u shkatërrua nga policia greke. Në pranga u vun 6 gra bullgare që mbeteshin shtatzën me dëshirë kundrejt 18.000 eurove që merrnin për shitjen e një fëmije. E mërkura deri të premten do të shënoj kulmin e të nxehtit afrikan që ka përfshirë vendin prej disa ditësh. Temperaturat në disa zona pritet i kalojnë 40 gradë Celsius. Vendim i papritur ai trajnerit Petković për të larguar nga kombëtarja e Zvicrës disa futbollistë mes të cilëve edhe Valon Berhamin. Vetlojtari e ka quajtur largimin me prapavi politike, ndërsa tekniku ka thënë se zgjedhja ka qenë për arsye teknike. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka folur për herë të parë për situatën në Kosovë pas debateve që ka shkaktuar pikërisht ideja për korrigjim kufish. Pa komentuar deklaratat e homologut Hamzaj, ai është shprehur në favor të një zgjidhje e cila do të garantonte paqen mes të dyja vendeve. Zgjidhje paqësore mes shqiptarëve dhe serbëve ka kërkuar presidenti serb Aleksandar Vučić, teksa në Prishtinë dhe Beograd po debatohet prej ditësh mbi idenë e presidentit Thaçi për korrigjim kufish. Qëndrimin e tij Vučić e theksoi gjatë një konference për shtyp në Beograd, pa komentuar idenë e homologut të tij për një referendum që do të bashkonte luginën e Preshevës me Kosovën. Presidenti serb tha se vetmja zgjidhje është një marrëveshje që do të garantonte paqen dhe sigurinë. Da pažljivo radimo. Zgjidhja e problemit Kosovës duhet bërë sa më shpejt. Serbët dhe shqiptarët duhet vendosin nëse kemi nevojë për paqe apo do të vazhdojmë të vritemi për territor. Ne kemi nevojë për paqe të qëndrueshme që do të krijonte një farë sigurie për qytetarët tanë. Por kreu i shtetit serb është i bindur se për zgjidhjen përfundimtare të kësaj çështjeje, as shqiptarët dhe as serbët nuk do të kenë motiv për të festuar. Vučić bëri sërish thirrje për themelimin e bashkësisë së komunave serbe në Kosovë. Për zgjidhje kompromisi u shpreh dhe ministri i jashtëm serb Dačić në një intervistë për televizionin shtetëror serb, gjatë të cilës kundërshtoi kategorikisht idenë e bashkangjitjes në territorin e Kosovës të krajinave shqiptare të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Zgjidhja është dialogu. Deri tani nuk kemi rënë dakord për asgjë. Shihni Thaçin që kërkon t'i bashkangjisë Kosovës Medvegjën, Bujanovcin dhe Preshevën, por me këtë nuk arrihet asgjë. Për këtë ne kemi shprehjen vetëm në ëndra. Megjithatë, Dačić e ka shprehur dhe më herët idenë e ndarjes nga Kosova të krajinave të veriut të populluara nga serbët dhe bashkimin e tyre me Serbinë. Por, sipas mediave në Kosovë, presidenti Hashim Thaçi është shprehur se në muajin shtator do të nisë një diskutim i hapur për referendumin që do t'i hapë rrugë bashkimit të Preshevës me Kosovën. Siç citon gazeta Zëri, qytetarët do të pyeten nëse janë në favor të bashkimit të luginës me Kosovën. Thaçi raportohet ketë thënë se vullneti masiv i qytetarëve të Kosovës dhe i banorëve që jetojnë në luginën e Preshevës është në favor të kësaj ideje. Në rast se ka pajtim mes dy palëve për këtë kërkesë, askush nuk do të jetë kundër, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe as Bashkimi Evropian, citohet këtë thënë presidenti i Kosovës. Financimi për aeroportin e Kuçovës do të jetë një kontribut i 29 vendeve të aleancës. Zëdhënësi i NATO-s thotë se projekti parashikon modernizimin e bazës, ndërtimin e depozitave të karburanteve dhe se gjithashtu ky investim do të rrisë sigurinë e aleancës.
51 milion euro që NATO parashikon të investojnë në aeroportin e Kuçovës do të shkojnë për përmirësimin e infrastrukturës në këtë bazë ajrore, si dhe për ndërtimin e depove të karburantit. Zëdhënësi NATO-s, Pierre Skazalet, në një intervistë për Agjencinë Telegrafike Shqiptare zbulon se financimi në këtë aeroport, i cili do të zhndërrohet në të parën bazë ajrore të Aleancës në Ballkanin Perëndimor, do të jetë pjesë e programit të investimit të sigurisë së NATO-s, investime që mbulojnë projektet kryesore ndërtuese në vendet aleate. Programi, sqaron Kazale, është pjesë e financimit të përbashkët të NATO-s, në të cilin kontribuojnë 29 vendet anëtare. Shqipëria në ndihmon të rrisim sigurinë duke promovuar bashkëpunimin në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Vendi juaj është një avokat i fortë i politikës së dyerve të hapura të NATO-s dhe i integrimit të fqinjve tuaj në familjen euroatlantike. Kur lajmëroi të shtunën nisjen e këtij projekti, kryeministri zbuloi se ky aeroport do të shërbejë dhe si bazë kombëtare për forcën ajrore shqiptare. Po ashtu, kreu i qeverisë tha se po zhvillohen diskutime me Shtetet e Bashkuara për modernizimin e mëtejshëm të kapaciteteve ushtarake ajrore. Diskutimet, siç televizioni Klan mësoi, kanë të bëjnë me blerjen e 2 helikopterëve ushtarak Black Hawk. Vdekja e Merita Hajdarit në Durrës, e raportuar si vetvrasje, ka marrë një tjetër rrjedh. Në pranga është vënë bashkëshorti i saj polic pas dyshimeve që ngjalli dëshmia e tij parahetuesve. Një ditë pas ngjarjes së rëndë ku Merita Hajdari u gjetë e vdekur me një plumë në kokë, policia e Durrësit ka arrestuar bashkëshortin e 47 vjeçares. Sherif Hajdari, me detyrë efektiv policie në portin e Durrësit, dyshohet se ka shtyrë bashkëshorten drejt një akti të tillë. Çifti kishte debatuar ashpër mesditën e së hënës në banesën e tyre në lagjen nr. 7. Më pas në rrethana ende të paqarta u raportua se 47 vjeçaria ishte vetë vrarë me armën e bashkëshortit. Ajo u dërgua në spital ku konstatua se kishte një plumë në kokë. Sherif Hajdari u tha hetuesve se gruaja i kishte marrë armën dhe ishte vetë qelluar pas debatit që kishin patur. Vetë efektivi nuk ka dhënë shumë detaje mbi motivin e konfliktit, por ka pohuar se kohët e fundit marrëdhënia mes tyre ishte mjaft e tensionuar. Ishte ai që lajmëroi sallën operative të policisë për krimin në familje. Megjithatë, grupi hetimor nuk e përjashton as pistën e vrasjes dhe për këtë është duke marrë në pyetje familjar dhe të afërm të çiftit. Gjykata në Itali ka lënë në burg 2 të akuzuarit për vrasjen e 24 vjeçarit shqiptar Viktorian Picaku. Arrestimi i Domenico Manci, 21 vjeç, dhe Domenico Patruno, 29 vjeç, është cilësuar i lishëm nga gjykata. Autorët mohuan të kenë telefonuar shqiptarin për t'u sqaruar lidhur me një sherr të ndodhur me një gusht në sheshin Abacia. Autopsia e kryer nga Instituti Mjekësisë Ligjore të Barit vërtetoi se shqiptari ndoroi jetë si pasojë e 2 plumbave të marrë në këmbë dhe në shpatull. Një rjet që trafikonte foshnje të poshtalindura është shkatëruar nga policia greke. Në pranga u vunë 6 gra bullgare që mbeteshin shtatzën me dëshirë kundrejt 18.000 eurove që merrnin për një fëmijë. Policia greke shkatroi një rjet të trafikimit të foshnjave dhe arrestoi 6 gra që përdoreshin për të lindur fëmijë, të cilët më pas shiteshin për 18.000 euro. Truri i këtij rjeti ishte një 39 vjeçar bullgar që ishte përdorur në të kaluarën për vepra të ngjashme. Gratë ishin me shtetësi bullgare, strehoheshin në një apartament në Athinë, ku dhe u gjetën nga policia. Ishin 2 policë të departamentit të sigurisë që futën në gratë kantarët e kësaj organizate. Ata u prezantuan si çifti interesuar për të blerë një fëmijë duke lënë takim me një 40 vjeçare gjeorgjiane që kryente rolin e sekseres. Efektivët i dorëzuan asaj 18.000 euro për të blerë një foshnjë 4-ditëshe dhe më pas i vunë menjëherë prangat. Gruaja gjeorgjiane tregoi se si funksiononte rjeti, por pa dhënë më shumë detaje. 3 nga gratë që u arrestuan ishin shtatzëna, ndërsa 3 fëmijët e lindur ishtazi u gjetën nga policia në gjendje të mirëshëndetësore. Hetimet për këtë ngjarje vijojnë pasi shumë pyetje kanë mbetur pa përgjigje. Policia do të hetojë në cilat klinika janë kryer lindjet dhe nëse ka patur mjek obstetër që kanë bashkëpunuar me këtë rjet. 10 dasmorë kanë përfunduar në spitalin e Elbasanit me simptoma helmimi, 3 prej tyre u dërguan në repartin infektiv të kryeqytetit, ndërkohë që autoriteti kombëtar i ushqimit bllokoi dhe gjobiti lokalin ku mbajt dasma. Ushqimi i konsumuar në 3 dasma të ndryshme në të njëjtin lokal në qytetin e Elbasanit u shkaktoi probleme 10 dasmorëve të cilët përfunduan me helmim në spital. 44 persona kanë marrë trajtim mjekësor, ndërsa 3 raste janë transferuar në spitalin infektiv në kryeqytet. Jo vetëm gjatë ditës, por fluks të helmuarve kishte edhe në orët e vona të mbrëmjes.
Autoritetet spitalore thonë se pacientët kanë patur të vjella, këputje, diare dhe dhimbje koke. Të gjithë janë marrë analizat, përveç biokimike dhe koprokultura, që është një analizë që del pas 2-3 ditëve, që vjen nga Instituti në Tiranë, që do na japë një të dhënë se kush është shkaku. Dyshimet janë për helmim nga salmonela. Pas inspektimit në lokalin Laguna Blu ku ishin mbajtur dasmat, autoriteti kombëtar i ushqimit vendosi bllokimin e aktivitetit si dhe një gjobë në vlerën e 700.000 lekëve. Gjatë inspektimit u sekuestruan produkte ushqimore me bazë mishi e bulmeti, të cilat mbaheshin në kushte të rënda higjieno-sanitare. E mërkura deri të premten do të shënoj kulmin e të nxehtit afrikan që ka përfshirë vendin. Temperaturat në disa zona do të kalojnë 40 gradë Celsius. Vala e të nxehtit që ka përfshirë vendin ton pritet të kulmojë në 3 ditët në vijim, ku në disa qytete termometri do të shënoj 40 gradë. Temperatura ekstremisht të larta do të shënojë në Koplik, Sadrim, Kuçov dhe Këlcyr. Edhe pse shpesh herë moti është shoqëruar me vranësira gjatë orëve të pasdites, sërish temperaturat kanë qëndruar në vlera të larta. Vetëm pas fundjavës parashikohet një rënje graduale e temperaturave deri në 36 gradë Celsius maksimalja dhe do të zgjasin për rreth 5 deri në 6 ditë për t'ia lënë vendin sërish valës së tretë të nxehtit afrikan. Një ditë më parë qendra kombëtare për parashikimin dhe monitorimin e rreziqeve paralajmëroi se temperaturat e larta mund të provokojnë rënje të zjarreve në disa zona, ku më të rrezikuara janë si përfaqet e pyllëzuara të Shkodrës, Dibrës, Korçës dhe Gjirokastrës. Edhe Europa ndërkohë është mbërthyer nga temperaturat ekstremisht të larta. Portugalia dhe Spanja luftojnë me zjarret, ndërkohë Franca ka mbyllur 4 reaktor bërthamor. Temperaturat e larta vijojnë të mbajnë të mbërthyer gjithë Europën. Termometri në Portugali tejkaloi 46 gradë Celsius, duke u afruar rekordit të gjitha kohrave që Athina mban për 1977-ës, 48 gradë Celsius. Të ndihmuara edhe nga thatësira dhe errat e forta, zjarret vijojnë të zgjerojnë në hartën e tyre në jug të Portugalisë dhe Spanjës, ku autoritetet kanë evakuuar banorët e zonës, por edhe qindra turistë. Mbi zjarfikës po luftojnë me flakët. I nxehti rekord detyroi autoritetet në Francë të mbyllin 4 reaktor bërthamor në zonën pranë lumit të Rinit. Nxehja e ujrave shkaktoi ngordhje masive të peshqve në lumenjtë e Hamburgut. Pishinat, plazhet dhe liçenet ishin të tejmbushura me turistë gjatë kësaj jave në gjithë kontinentin. Parashikohet një rënje e lehtë nën 40 gradë temperaturave për gjatë ditëve në vijim, por që gjithsesi i nxehti do të vijojë të jetë tepër i ndjeshëm. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Partia Demokratike ka artikuluar edhe sot akuzat tashmë të njohura ndaj qeverisë për disa koncesione. Opozita thotë se dëmi i shkaktuar në buxhetin e shtetit si pasojë e skemës korruptive të përdorur nga qeveria ka arritur në 3.7 miliard lekë. Demokratët thonë se pas ardhjes në pushtet do të anulojnë të gjitha koncesionet dhe prokurimet korruptive përmes amendimit të ligjit me qëllim sigurimin e konkurrencës së lirë. Nga sot kanë hyrë në fuqi sanksionet amerikane ndaj Iranit, të cilat ishin hequr pas arritjes së marrëveshjes bërthamore në vitin 2015. Presidenti Rohani ka reaguar ashpër duke thënë se vendi i tij do t'i rezistojë të gjithë trysnisë psikologjike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidenti amerikan riktheu në fuqi sanksionet e ashpra ekonomike ndaj Iranit. Urdhri ekzekutivi Donald Trumpit hyri në fuqi mesnatën mes të hënës dhe të martës, duke shënuar implementimin e plotë të planit për të rreqjen nga marrëveshja bërthamore 2015-s mes Teheranit dhe fuqive të mëdha. Sanksionet e Washingtonit ndalojnë tregtinë e arit dhe metaleve të çmuara me Iranin, po ashtu edhe të aluminit, çelikut, qymyrit dhe programeve kompjuterike të përdorura për industrinë. Qeverisë iraniane ndalohet gjithashtu blerja e monedhës amerikane dhe transaksionet në monedhën vendase, çka pritet të dëmtojë rënd tregtinë me jashtë. Por presidentin iranian Hasan Rouhani
Sanksionet janë luftë psikologjike që synojnë destabilizimin e Iranit. Ai paralajmëroi kundër masat të ashpra. Rikthimi i sanksioneve është kritikuar edhe nga vendet e Bashkimit Evropian që ishin kundër largimit të Shteteve të Bashkuara nga marrëveshja bërthamore. Analistët thonë se sanksionet do ta thellojnë edhe më tej krizën ekonomike iraniane, pasojë të cilës ishin disa revoltat përgjakshme gjatë këtij viti. Tërheqja e Washingtonit nga marrëveshja bërthamore çoi në përgjysmimin e vlerës së monedhës iraniane dhe pritet ta thellojë rënien e saj. Mediat hedhin dyshime se atentatin ndaj presidentit të Venezuelës Nicolas Maduro është inskenuar nga vetë ai dhe sipas analistëve kjo do ta ndihmonte presidentin e Venezuelës të godiste grupet opozitare, por gjithashtu të mbulonte edhe problemet si pasojë e krizës ekonomike. Një përpjekje për të ruajtur pushtetin në një vend të rënuar ekonomikisht, kështu e konsiderojnë analistët ndërkombëtar atentatin e dështuar me dron ndaj presidentit venezuelian Nicolas Maduro, të shtunën në ceremoninë e 81 vjetorit të themelimit të Gardës Kombëtare. Sipas gazetares së Deutsche Welle, Uta Toferen, njohëse mirë çështjeve të Amerikës Latine, i vetmi person që përfiton nga kjo ngjarje është vetë Nicolas Maduro. Grupet e radikalëve të djathtë të mbështetur nga perëndimi të dyshuar për atentatin e dështuar, analistja gjermane thotë se Maduro i ka akuzuar deri më tani për 20 grushte shteti. Presidenti është duke kryer gjyeti shtrigash ndaj opozitës dhe spastrime në radhët të ushtrisë, në përpjekje për të mbajtur pushtetin me thonjë, ndërsa ekonomia është në nivel katastrofik që e ka zgjitur Venezuelën në kaos. FMN paralajmëron se inflacioni do të arrisë shpejt 1.000.000%. Vendi vuan mungesën e theksuar të ushqimeve dhe ilaçeve. Një mbushje serbatorii për venezuelianët kushton vetëm 1 cent, madje është më lirë se uji. Pavarësisht rezervave të mëdha non-toksore të naftës, ekonomia vuan nga keq menaxhimi, por edhe sanksionet e rënda nga perëndimi që Maduron e sheh si një diktator të egër majtist. Televizioni më i madh i Kinës i ka kushtuar një reportazh Shqipërisë turistike dhe kjo për shkak të rritjes së interesit të turistëve nga Kina për të vizituar vendin tonë. Vitet e fundit, Shqipëria është bërë destinacion i pëlqyer i turistëve nga vende të ndryshme të botës. Përmes tyre, një numër të madh zën dhe turistët që vijnë nga Kina. Pikërisht rritja e numrit të turistëve që zgjedhin vendin tonë për ta vizituar, ka tërhequr vëmendjen e televizionit më të madh në Kinë, CGTN, që i ka dedikuar një reportazh Shqipërisë. Ministri i Turizmit Blendi Klosi, intervistuar nga televizioni kinez, flet për paketën që do t'ju ofrohet turistëve që zgjedhin të eksplorojnë vendin tonë. Ne jemi duke punuar shumë fort që të krijojmë një paketë të re me një ofertë të trashëgimisë kulturore dhe kulinarisë dhe po promovojmë agroturizmin më shumë se çdo gjë tjetër në vendin tonë. Një nga shkaqet që reportazhi veçon si arsye që ka çuar në rritjen e numrit të turistëve nga Kina është dhe heqja e vizave mes dy vendeve. Qeveria shqiptare vendosi heqjen e vizave turistike me Kinën për periudhën 1 prill 31 tetor 2018. Menjëherë pas këtij vendimi, Kina u rendit në 5 vendet me më shumë vizitorë në Shqipëri. Punojësit e drejtorive në varësi të Bashkisë Tiranës do të vijojnë të dhurojnë gjak edhe gjatë stinës së verës. Këtë fillim jave ka qenë radha e punonjësve të drejtorisë numër 3 të punëtorëve të qytetit për të dhuruar gjak për të sëmurët me talasemi dhe personat të nevojë. Kryebashkiaku i pranishëm thotë se kjo fushat për dhurimin e gjakut do të synojë që të marrë përmasat e fushatës së mbjelljes së pemëve. Velia e thotë se në shtator do t'ju kërkojë edhe bizneseve të bëhen pjesë e saj. Përfitojnë nga dhurimi i gjakut. Përzgjedhja e veprës më të mirë kushtuar Skënderbeut ka hyrë në fazën përfundimtare. Akademia e Shkencave përshkruan 6 prej botimeve që kanë kaluar fazën e parë, ku pikë e fortë janë burimet arkivore të shfrytëzuara nga autorët. Tani është faza më e ndërlikuar. Me këtë konstatim, Shaban Sinani referohet pozicionit që ai dhe gjithë anëtarët e jurisë ndodhen në procesin e përzgjedhjes së veprës më të mirë kushtuar Gjergj Kastriot Skënderbeut. Pasi përzgjedhën 6 më të mira, 2 veprat, 3 nga autor shqiptar dhe 3 nga të huaj, por rishqyrtohen. Këtë herë vëmendja përqendrohet tek burimet. Arkivat për këtë epokë shpeshherë mendohet se janë konsultuar, por nuk janë konsultuar. Ka pafund dokumente që ende nuk janë prekur. Në konkursin e çelur nga Akademia e Shkencave, autorët në garë do të përballen edhe me publikun. Me 20 shtator, përmes një kohe 15 deri 20 minuta, të kenë mundësi të ndikojnë jo vetëm tek juria, por edhe tek audienca, pse vepra e tyre do të jetë pikërisht fituese e këtij çmimi. Konkursi e ka përcjell qëllimin parasor,
atë të vlerësimit të kërkimit shkencor më të mirë për heroin ton kombëtar. Ka pasur një vërshim botimesh për Skënderbeun, kryesisht vepra me karakter polemik, por edhe vepra që kanë të bëjnë me vullnete subjektive për origjinën e Skënderbeut, për pasardhësit e Skënderbeut. Kemi arritur të dallojmë qartë para shkencën me shkencën. Si në çdo proces, edhe në këtë, akademiku dhe historiani i letërsisë thotë se ka dhe ndoshta deri në shpalljen e fituesit do të ketë në mos kundërshti të hatërmbetur. Është e pamundur të mos ketë. Pas më shumë se 60 vitesh karrierë, Robert Redford ka vendosur t'ia fund aktrimit dhe roli i tij i fundit është një grabitës bankash në filmin i cili pritet të dalë në kinema në muajin shtator. Curiosity. Why'd you get into it? Robert Redford ka vendosur t'i thotë lam të mirë filmit. Aktori hollywoodian, 81 vjeç, ka deklaruar se do dalë në pension pas filmit të tij të fundit, The Old Man and the Gun, me regji të David Lowery. Need some help? No, I'm good. Let me take a look. Jam i lodhur nga aktrimi, megjithatë kur mos thuaj kur, thot Redford në një intervistë ekskluzive për revistën Entertainment Weekly, duke shtuar se kjo do të ishte mënyra më e mirë për t'i dhënë fund karrierës 60 vjeçare. I need you to do it one more time. Në filmin The Old Man and the Gun, i cili do të dalë në kinema më 28 shtator, Redford interpreton një personazh që ka ekzistuar në jetën reale, Horace Tucker, grabitës bankash. E veçanta e tij është se ka realizuar 17 grabitje në 17 banka të ndryshme dhe po kaq herë është arrestuar, por gjithmonë ka arritur të aratiset nga burgu. This kind. This kind. You said he was armed. He had a gun. You saw it. Malon Berami nuk do t'jetë më pjesë e përfaqësuese së Zvicrës pas vendimit që ka marrë tekniku Petković për largimin e disa futbollistëve, ndërkohë lojtari e ka konsideruar këtë largim me prapavi politike. Pas 13 vitesh me përfaqësuesen e Zvicrës dhe një paraqitje të shkëlqyer në botrorin e Rusisë, Malon Berami nuk do t'jetë më pjesë e kombëtares helvete. Lajmin e dha vetëm fushori me prejardhje shqiptare në një postim në Twitter. Vendimi ka qenë i trajnerit Petković, një zgjedhje që siç pohoi Berami në një intervistë televizive, ka prapavi politike. Kjo është një zgjidhje politike. Trajneri mund të thotë çfarë të dojë, por është e qartë se është një zgjidhje politike e marrë nga dikush që nuk merr vesh nga futbolli, që nuk kanë luajtur asnjëherë dhe që duan të mbajnë postin e tyre. Më telefonoi për vetëm 30 sekonda. Mendova se ishte për mirësjellje, por më dëboi. Do doja të ma komunikonte duke më takuar. Por Vladimir Petković tha për mediat zvicerane se largimi prej tij i disa futbollistëve është thjesht një zgjedhje e karakterit sportiv. Nga përfaqësuesja e Zvicrës pritet të ketë edhe largime të tjera. Sipas asaj që shkruhet nga mediat zvicerane, mes tyre përmendet edhe emri i Blerim Xhemailit. I pari që reagoi për largimin e Beramit ishte Granit Xhaka, i cili falenderoi shokët e ekipit për atë që dhanë për kombëtaren. Ky vendim vjen pas polemikave që shpërthyen në botror për shkak të festimit me shqipojnë të lojtarëve me prejardhje shqiptare në ndeshjen me Serbinë. Sekretari i Federatës Zvicerane të Futbollit Alex Misher kërkoi që të shikohet çështja e dy shtetësisë për futbollistët e kombëtares. Artan Mergjyshi është trajneri i ri i Laçit. Ekipi Kurbinas mori vendimin pak ditë para finales së Superkupës së Shqipërisë me Skënderbeun, e cila do të luhet të dielën në Tiranë. Mergjyshi do të zëvendësoj Besnik Prengën, i larguar pas ndeshjeve të Europa Ligës. 50 vjeçari ka drejtuar më parë Dinamon, Kastriotin, Besën dhe Korabin. Arturo Vidal është prezantuar si lojtari më i ri i Barcelonës në një prononcim për mediat, ai tha se kërkon të fitojë gjithçka me katalanësit. Arturo Vidal nisi aventurën e tij me Barcelonën. Mes fushori u prezantua si blerja më e fundit e katalanësve. Vidal, i cili firmosi një marrëveshje 3 vjeçare, u shfaq shumë i motivuar për të dhënë gjithçka me ekipin e tij të ri. Duhet fitoj gjithçka me këtë fanell. Më kërkonin edhe skuadra të tjera, por kur dëgjova që më kërkonte Barcelona, nuk kisha më dilema. Jam në ekipin më të mirë në botë. Duhet fitoj sa më parë Champions League-ën. Arturo Vidal është aktivizuar me skuadra të rëndësishme si Juventus apo Bayern dhe tani do të ketë mundësinë të luajë me shumë myet e Barcelona. Një plus për të është prania e Lionel Mesit në ekip. Këtu ka shumë futbollistë të mëdhenj, por Messi është më i miri në historinë e futbollit. Është një nder të luaj bashkë me të. Mediat shkruajnë se klauzola e Arturo Vidal është 300 milion euro, duke treguar se drejtuesit e Barcelonës e vlerësojnë si lojtar të rëndësishëm.
Flasim tani për merkaton në Europë. Marco Piazza është huazuar tek Fiorentina, ndërkohë Joe Hart është transferuar tek Burnley. Marco Piazza do të luajë për Fiorentinën në këtë sezon ku mund të aktivizohet më shumë minuta. Sulmuesi kroat do të huazohet me të drejtë blerje. 2 milion euro do të përfitojë Juventus për këtë sezon dhe 20 milion të tjerë nëse Fiorentina do të vendosë ta mbajë. Te Juve gjithsesi nuk duan ta humbasin edhe nëse shitet duke ruajtur të drejtën e riblerjes për 26 milion euro. Lëvizje edhe në Premier League me Joe Hart që firmosi për 2 sezone në Burnley. Ish-portieri përfaqësueses së Anglisë nuk gjeti hapësirat e Manchester City pas ardhjes së Pep Guardiolas, duke vendosur të kalojë fillimisht te Torino e më pas te West Ham. Probleme për merkaton krijojnë datat e ndryshme të mbylljes së saj në kampionatet më të rëndësishme në Evropë. Në Angli mbyllet me 9 gusht, në Itali më 17, ndërsa të fundit më 31 gusht janë Gjermania, Franca dhe Spanja. Cristiano Ronaldo është një prej futbollistëve i cili nuk preferon të ketë tatuazhe në trup. Arsye, do thot ai tani. Është një nga futbollistët më të mirë në botë, kampion jo vetëm në fushë, por edhe jashtë saj. Fiziku i tij ka bërë që shumë prej markave më të njohura të modës ta preferojnë Cristiano Ronaldon si imazhin e tyre. Një prej arsyeve është se ai e ka mbajtur trupin të pastër nga tatuazhet, ndryshe nga shumë futbollistë të tjerë si Messi, Vidal, Anjola apo Icardi, që e kanë trupin pothuajse të mbuluar nga tatuazhet. Për të mos harruar edhe David Beckham, që kishte mbi 40 vizatime në trup. Këta të fundit madje i kanë shfaqur me krenari para publikut, ndërsa lojtari më i ri i Juventusit ka bërë zgjedhjen e kundërt, jo sepse nuk i pëlqejnë ato, por për një arsye më jetësore. Pak njerëz e dinë se portugezi përveç talentit si futbollist, ka pasion edhe një tjetër fushë, atë të bamirësisë. Ronaldo nuk ka tatuazhe në trup, në mënyrë që të jetë në gjendje të dhurojë gjak, veprim të cilin e bën 2 herë në vit. Beyoncé ka dhënë një intervistë të zgjeruar për revistën prestigjioze Vogue, ku ka folur për jetën, karrierën e saj në muzikë, suksesin, tradhtitë e bashkëshortit, por edhe fëmijët, por ajo që ka tërhequr më shumë vëmendje ka qenë fakti ose deklarata e bërë prej saj që rrjedh nga një familje skllavo pronarësh. Beyoncé ka bërë një zbulim të cilin e ka ndarë edhe me publikun. Thotë se vjen nga një familje skllavo pronarësh. Por shumë se sa për të bërë sensacion, këngëtarja ka dashur të kuptoj veten, familjen, origjinën e saj, por edhe të fëmijëve të saj binjak. Në një intervistë për Vogue që i dedikon kopertinën, ylli i muzikës thotë se në familjen e saj ka pasur një histori të fortë dashurie mes padronit dhe një sklaveje, të cilën e sheh edhe si arsye të bekimit me origjinë femërore dhe mashkullore në barkun e saj gjatë shtatzanisë me binjakët. Ajo ka rrëfyer gjithashtu mosmarrëveshjet me bashkëshortin e saj Jay-Z, të cilat tashmë janë tejkaluar. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.